Jeta e VIP-it ka edhe kosto nga pasi, dashur tan. Si për shembull, kjo që do të dëgjosh tani, nga goja e mikut tënd më të mirë, i cili pa u menduar dy herë ta ngec bukën në fyt. I qa mirë guqen, a njef? Po, qa mirë, po. Po mnisi i video, ma kishe filmu i djallë, t'i kun të ly blek për ty. Ne më në tëmë, ka nevoj, jam djallë i arë që i danit. Pa për zodin? Me allon i një meqë, ka kanë big brother. Kur fiti? Kanë mërimi? Po, po të vush me të sondajetet. Ta përmanë në shamën e rëzori. TikTok. Po si s'ka shku me në me bo unë i këtë vonu, kishim bo lek. Po shumë dhe me bo për vedi. Ky fërkim duar shi mikut berber i jep zemër tanit, i cili po bindet gjithnjë e më tepër se shoku i mirë njihet në çaste të vështira. Sa po takon mashtruesin, Tan Brahimi i shpre para prakisht ngushëllimet, para se ta qoj në botën tjetër. Në debatin e nxehtë të dyshes me batuta dhe kundër batuta, ndërhyn edhe dy personat e tjerë në tavolin, Qamili dhe Renato. Ma ke gjokë këta, da një fa? Me sot kam dy. Kemi hobë. Të ne e ti në tavolinë me bua për në thajke në kushëri. A ki pi shumë? Për zëllën, i ti e po? Se me fitu bukën e gojës. Jetim shodhës. I të që kishtë thonë baba, se në kushëri, të është doli jetim. Momenti për duelin e shumë pritur ka ardhur. A i që qëloni pari, është mashtruesi. Se qëmë të bënë, në kemë i dhe të lypjëm? Bova për se me dikë. A dolem i sekundë, apo vjen sekundë? Po përëtëm se po dolem donë. I sekundë, ja përëtë sekundë. Në këto sekundat të fundit, bëjmë mirë që të plotësojmë edhe dëshirën e fundit. Unë për e presi të joshtë, për të presi. Ke foli të më burë, që kemi e thonë? Kur qoheni, kam qef me të ahutin. Po ke foli e më burë, se po ikë bolë. Jo, shkëm shërë ju. E, tani dashur, të paktën të rije sa për një foto para duelit final, sepse fitoria nuk dihet nga dotanoj. Ku të gjejmë nëse humbet? A bojemi fotografi i partë të mundë? Të shma bojemi fotografi. Përgjigja e prere Tan Brahimit na tregon se i ka e zauruar të gjitha batutat dhe se është qasti t'i kthejmë buzëqeshjen, duke i thënë se ishte thjesht një shaka mitësore e piranjave. Tani... Tan Brahimit! A unë me që? Ti e ke dit ti? A i mirë? Pak drill jetë mbrëmshme! Ka thëmë para të sakorë që zguzon kush me mbo kamerë fshetë. E aqë që piranja da bëjnë kamerën e fshetë.